Gjatmuaj tetor, Komisioni Evropian pritet të miratoj agendat e reformave për 5 shtetet e Ballkanit Perëndimor në mënyrë që të mundësohen transaksionet e para nga plani i rritjes për rajonin. Vetëm Bosnia dhe Hercegovina nuk ka dorëzuar dokumentin e plot, teksa konsiderohet se vendet tjera kanë dorëzuar agendat e reformave të cilat i plotësojnë kriteret e Komisionit Evropian. Jam jashtëzakonisht i kënaqur dhe do të thoja edhe krenar që sot t'ju informoj se tashmë 5 vende, Shqipëria, Kosova, Mali i Zi, Macedonia e Veriut dhe Serbia kanë dorëzuar projekt agjenda të reformave që ne i konsiderojmë se plotësojnë kërkesat e rregullorës. Do të thoja se në shumë aspekte i te i kalojmë pritshmëritë tona. Pagesat për këto 5 vende pritet të bëhen deri në fund të këtij viti, ku secili do merë 7% nga shuma totale. Si pas disa përllogaritjeve, Kosova nga plani i rritjes pritet të merë mbi 880 milion euro. Për të marë fondet financiare nga plani i rritjes, çdo shtet nga Ballkani Perëndimor ishte i obliguar të dorëzonte agjendën e reformave. Bëhet fjalë për reforma që lidhen me sundimin e ligjit, demokracinë, reformat institucionale, parandalimin e korrupsionit dhe konflikteve të interesit, si dhe ndërmarrjen e hapave të nevojshëm për të siguruar që fondet evropiane të mos keqpërdoren. Kosova ishte shteti i parë që ka dorëzuar agjendën e vetë të reformave në Bruksel. Plani i rritjes ndryshe është pakuja më ambicioze e Bashkimit Evropian për rajonin në shumë prej gjithsej 6 miliard euro, ka për qëllim dyfishimin e ekonomive në shtetet e rajonit në 10 vjeçarin e ardhshëm.